Thoshte në shekullin e tretë pas Krishtit një historian I lasht grek Diogen Laercio, cila është gjëja që plaket shpejt, mirë njohja, përgjigje e I vetë, dhe në fakt, duket sikur është e vërtetuar nga vetë jeta se mirë njohja plaket shumë shpejt, mirë njohja ndaj Zotit e ndaj njerëzve. E shpesh herë, na duket sikur Zotin a I ka borgj disa gjëra, sikur na ka borgj shëndetin, na ka borgj pasjen e një familje, mundësinë e shkollimit, vendin e punës, diellin që lind mëngjes apo mbrëmjen kur ajo vjen në paqe. Kujtojmë se Zotin a I ka borgj sakramente, shkrimin shenjt, hirën e ti, kishën me gjithë strukturën e saj për të na ndihmuar të shëndrohemi. E harrojmë t'i themi faleminderit për gjitha këto të mira që I kemi përdorur çdo ditë. Por me sa duket thamë, mirënjohja mund të plaket shumë shpejt. Ky citim I këtij historianit lasht na zhyt në zemrën e mesazhit të pjesës së sotme angjëllore, sepse duket sikur tema e mirënjohjes është ajo që dëshiron të na tërheq vëmendjen në pjesën e sotme angjëllore. Jezusi pikrisht mirënjohjen pretendonte nga ata që shërojnë, nga nën të tjerë që nuk e lanë, dhe patjetër do ta kenë gëzuar shumë mirënjohja e njërit, edhe pse mirë ishte vetëm njëri prej tyre. Kjo mrekulli që Jezusi bën është shumë ndryshe nga të tjerët, sepse nuk ndodh në formën e zakonshme. Për shembull, nuk shërohen aty për aty, e as nuk shërohen kur shkojnë në destinacion. Jezusi u thotë shkoni tek prefrit për t'u paraqitur atyre. E rrugës shërohen. Si ka mundësi që shërohen rrugës? Por mas parit mund të pyesim me drejtë, si ka mundësi që Jezusi u thotë të paraqiten tek prefrit e jo tek mjekët? Sepse mjeku është ai që konstaton shërimin e një smundje. Kjo sepse në mendësinë e kohës për hebrejt gërbula, sepse nga kjo smundje shërohen, nuk ishte vetëm smundje e trupit, por një farë mënyre çmohej edhe si ndonjë ndëshkim I Zotit. Ishte e tmeshme sepse ishte smundje nxitëse dhe personi ndahej për zgjallit nga bashkësia, nga familja vet dhe nga gjithë bashkësia, e kjo çmohej si një ndëshkim I Zotit. Ne na bën të ngrejmë pak supët patjetër një gjë të tillë me të drejtë. Por, për mendësinë e kohës kështu ishte. Gërbule ishte të mashme, për gërbulen flet shumë, libri Jobit në gjëre gjatë, flet shumë pak pjesa sotme në leximin e parë, flet për këtë realitet të gërbulës, por ma shumë për shërimin e saj, e ma shumë flet sidomos për mirë njohjen e thellë që Naamani Sirian dëshiron të shpreh ndaj Zotit dhe me këmungulje I kërkon profetit Elizej që të pranoj ndonjë dhurat prej ti. E kjo nuk e pranon. Atëherë merë vetë nga profeti disa bakti të cilat lejoheshin që t'i kushtoheshin Zotit në ritualet hebraike dhe donte të shfaste në maksimum mirënjohjen e qartë që a I kishte në shpirt në I Zotit. Por, thamë, kjo mirënjohje mungoj tek disa që ushërun nga Jezusi po nga kjo smundje në një mënyrë vërtet spektakulare. I mund të imaginojmë se si një rrugës për tek preftrejnë të ato paprit mas shërohen. E mund të imaginojmë lesisht harenë që I pushton. Kaq të lumtur janë sa që I harrojnë detyrimet e veta, sepse detyrimi më I parë që mund të kishte shkuar në mend është që të kthehen tek ai që u bëri dhuratën. Ne shpesh jemi si ato fëmijë që e marrin karamelën dhe ikin pa thënë faleminderit. Kështu ishin edhe këta njerëz në këtë rast. Harrojnë të kthehen tek dhuruesi kur morën dhuratën e shërimit. E thon pra, cila është gjëja që plaket shpejt, mirënjohja. E shohim se mund plaket edhe kaq shpejt. Por njëri prej tyre nuk lejoj që mirënjohja të zhdukej nga shpirti. Sot u ngjilli njëri prej tyre se pas se u shërua u kthye duke lavdruar hyjin me zot mall. Ra përmbys para këmbëve të Jezusit dhe ju falënderua. E arrin nota prekse, mënyra se si ky njeri e shpreh mirënjohjen ndaj Jezusit. Sot u ngjilli lavdron të hyjin me zot mall. Ra përmbys para këmbëve të Jezusit dhe falënderoi. Moshta ky njeri kishte kuptuar se Jezusi dhe hyji janë një ajti realitet. E ky njeri ishte samaritanas, thotë ungjilli. Samaria e judent kishin shkput keqas shumë prej marrëdhënieve të tyre. Çmonin njëra pa al tjetrën heretik në mënyrë të ndërsjellët, por ky njeri kalon kufit e zakoneve. Edhe pa mdyshje më të vogël kthehet për të falëndëruar Jezusin për dhuratën e madhe. Në fakt I pari që I ka kapërcyer këtë kufin është vetë Jezusi. Ungjilli sot më thotë, duke udhëtuar për Jeruzalem, Jezusi kaloi nëpër Samari e Galile. Mund të mos kalonte detyrimisht nëpër Samari, por kalon, si thush dëshiron edhe aty ta çojë shëlbimin që ka të sjellë. E prandaj, duke mësuar nga ky gest I Jezusit, që për më tepër e shtrin dorën e tij shërues mbi juden e mbi samaritan, edhe samaritani e shpreh me tër bujarinë e shpirtit të mirënjohjen e vet.
por në ftyrën e Jezusit duket sikur është skalit një farë trishtimit, sepse thot po a nuk u shëruan të dhjetët, ku janë edhe nëntë të tjerët. A nuk u gjetë asnjë që të kthehet dhe t'i jap lavdi hyjt përveç këtij huaji. Më pëlqen edhe pse me trishtim të ndalemi të ftyra e Jezusit, të kjo ftyrë që ka trishtim vetvete. Edhe vetë Jezusi pretendon mirënjohjen. Në fakt, ne shpesh në jetën tonë pretendojmë mirënjohjen ndaj në kujt që ndoshta i kemi bërë mirë. Pas kemi drejt. Edhe vetë Jezusi kështu do të kishte bërë. Por jo në kuptimin se Jezusi pretendon mirënjohjen që pasi t'i themi faleminderit, ai na bën dhuratën tjetër. Kështu ndoshta do të bënim ne. Jo, Shën Pali thot në leximin e dytë sot, nëse ne nuk jemi besnik, ai mbetet besnik. Jezusi e pretendon mirënjohjen sepse mirënjohja për dhuratën e bërë na hap sytë të shohim dhuruesin. E kjo është mrekulli e vërtet, bashkimi me Zotin. Prandaj Jezusi i thot këtij njeriu, qohu e shko. Feja jote të shpëtoi. Feja e gjallë, bashkimi me hyjin e gjallë, jo thjesht me dhuratën që morë prej tij. Përndryshe dhurata, sikur të kishte qenë qëllim vetvete, mund të kishte qenë një pengesë jashtëzakonshme. Me të drejtë, thoshte një romancier brazilian i ditëve tona, Paulo Coelho, çdo bekim i injoruar shndrohet në një mallkim. Prandaj ky njeriu i shpëtoi. Vetëm këtij njeriu Jezusi i thot, feja jote të shpëtoi. Të gjithë u shëruan, por jo të gjithë shpëtuan. Vetëm ky njeriu i shpëtoi në kuptimin që u bashkua me Zotin. Ti themi faleminderit Zotit në jetën tonë për gjitha të mira që ai na bën. Shumë herë mirisht e harrojmë fjalën faleminderit. Për shembull, më vjen në mend shumë të rinj, t'u thonë faleminderit prindve të vet, jo vetëm me fjalë, por me jetën e tyre, ta dinë se kanë sakrifikuar shumë për do. T'u thonë faleminderit mësuesve, t'u thonë faleminderit njerëzve të ndryshëm që kanë hasë në jetë, t'u thonë faleminderit katekistëve, t'u thonë faleminderit famullitarëve, motrave që i kanë mësuar fenë, t'u thonë faleminderit shumë njerëzve, kujdo, edhe atij që ndoshta është njeri me famë të keqe, por që u ka bërë diçka të mirë. T'u thonë faleminderit, fjalën faleminderit e zbukurën jetën e njerëzit. Më kujtohet një episod shumë i bukur në biografinë e Shenjtës Teresë të Jezusit fëmijë, e cila e përdorte shpesh fjalën faleminderit dhe thuhet se bashkëmotrat e saj karmelitane kishin filluar ta quanin motra faleminderit. Dhe me thanë se e përdorte kaq shpesh këtë fjalë saqë ishte etiketuar me këtë fjalë motra faleminderit. Me të drejtë, fëmijëve që ishin klasë parë, u mësohet se kjo është një ndër tre fjalët magjike për fjalën faleminderit. E provania e Zotit ka dashur që pikërisht ndër fjalët e para që ne mësojmë është fjala faleminderit. E ndër fjalët e para që të krishterët zgjodhën për të shpreh madhështinë e meshës së shenjtë, e dim se është fjala eukaristike që do të thotë pikërisht falënderim. Pra, si mund të jemi më shumë mirënjohës Zotit për praninë e tij kaq të madhe, kaq të afërt në jetën tonë në meshën e shenjtë? Kurse si tjetër, përveç se duke i thënë faleminderit nga fundi i shpirtit ton. Mirënjohja, le të mos plagën shpirtin ton,